Radio Vlera. Emisionin premes, rubrika me psikologën. Udhëheqës e emisionit Akim Gashi. Emisioni realizat në studion qëndërore Radio Vlera në Saint-Louis të Francës. Mirëmbrëma të gjithë të nderuar, kudo që jeni, mirë se erdhët në valët e radios suaj, mirë se erdhët në emisionin e mbrëmjes. Uroj t'jeni mirë kudo që jeni, uroj të kalojmë edhe bukur edhe këto 2 orë, sa do qëndrojmë bashkërisht deri në orën 22. Gjithë ata që kanë pasur ditëlindje, urime nga zemra edhe nga 100 ditëlindje të tjera të lumtura. Uroj po ashtu edhe gjithë ata që kanë pasur festa të ndryshme familjare, uroj që në votrat tuaja, në familjet tuaja të mbretërojnë vetëm festat dhe gëzimet. Të dashur dëgjues, kështu kemi startuar edhe për sonte këtë emision të drejtë për drejtë me shpresë se do kalojmë bukur. Ju falenderoj që keni zgjedhur kanalin Radio Vlera për të kaluar këto 2 orë bashkërisht me ne. Edhe fillimisht e pa humbur kohë, ne e falenderojmë edhe psikologën e cila e ka pranuar ftesën dhe sonte do jetë me ne për një 20 minuta. Pasi që e kuhën e ka paksa të kufizuar, me gjithate ne shpresojmë dhe besojmë që do tjetë her pasere në Radio Vlera për këshillat e saja shumë të domethënëse dhe shumë të dobishme në këtë kohë të cilën vërtet po e kalojmë. Pas të gjitha këtyre katrahura vëta që uhem kështu për ras Covidit, pas luftës në Ukrajinë dhe gjendjes së përgjithshme globale kështu, në planetin ton, njerëzit vërtet janë të shtresuar dhe më shumë se kur e kanë të nevojshme të konsultuhen me psikologun. Edhe pse të ne shqiptarët vërtet është paksa kjo një temë që ne i kemi ikur gjithmonë, por smundjet mendore janë sikur gjitha smundjet e tjera dhe duhet trajtuar si duhet, por mos të marrë shumë kohë. Dhe gjithsesi për këto gjëra është kompetente vetë psikologja që kemi në studio, i dëshirojmë mirëseardhje rrezës dhe e falenderojmë edhe njëherë në emër stafit dhe në emër të dëgjuesve që ka gjetë kohë dhe është bashkërisht me ne. Mirëmbrëma e nderuara rreze. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta Gim, faleminderit shumë për ftesën, faleminderit për emisionin që atë sa kam kohë dhe mundësi për t'ju ndjek, me të vërtet keni një emision që plasoni vlera, bashkoni njerëz dhe kjo është shumë e rëndësishme në këto kohë të cilat ne faktikisht jemi të jetu. Pikë së pari falenderoj për besimin që ma keni dhënë, natyrisht unë jam Rezarta Sadiku, jam nga Kosova, jam psikologe klinike e cila do të thotë punoj dhe veproj në fushë Kosovë. Veprimtarinë e punës realisht e kam afër 15 vite. Desha pak të bëj një hyrje që të kemi një qasje më të letë, ndoshta dhe ndëgjusi që të më njohin më për afër. Për ndryshe temën të cilën keni kërkuar realisht dhe është një temë e cila ja vlen të trajtohet dhe të thellohet sa më shumë në të. Për arsye të e marë parasysh që ne sot realisht shoqëria
shqiptarët kudo që jenë në botë janë duke kaluar një tranzicion dhe ky tranzicion tu e marr parasysh lënë dhe gjurmë dhe trauma psikologjike. Ne shpesh herë ju veç e cakët shumë mirë, shpesh herë jemi mësuar në një formë ose një tjetër të kujdesim vetëm për shëndetin organik, kurse trurin nuk e shohim si organ ndoshta edhe që e posedojmë, ndoshta edhe shumë të nevojshëm dhe domosdoshëm për trajtim. Në këtë rol është shumë e rëndësishme që ne të vetësohemi, të largojmë gjykimet dhe paragjykimet, që të kesh kontakt me një psikolog është një akt dashurie për veten. Duhet pikë së pari të largojnë stigman nga paragjykimi dhe nga interpretimi. Kur ne kujdesemi për shëndetin mendor, ne do të jemi mirë për familjen, do të jemi mirë për shoqërinë dhe do të jemi mirë pikë së pari më e rëndësishme për veten tonë. Por ne shpesh e neglizhojmë në pavedije ose si rezultati besimeve, bindjeve, kultura, tradita, feja, për arsye sepse çështjet e depresionit, ankthit dhe stresit nuk i kemi pasit nevojshme ndoshta dhe shpesh herë mu trajtu, për shkak të gjykimeve dhe mërtimeve që i kemi dhënë, do thot një individi cili ballafaqohet me depresionin. Unë natyrisht që preki klientat përditshëm me punën tem duke trajtuar ankthin dhe depresionin dhe shqetësime tjera psikologjike. Kishme qenë ideale gjithsesi prej nesh me pas një vetdije që të kujdesemi më shumë për shëndetin mendor, sepse gjithçka buron thjesht nga shëndeti mendor. Momentin kur ne kemi një stabilitet të mirë emocional, psiqik, realisht ne do të jemi mirë edhe në aspektin organik. Kështu që ne sa më shumë që është e mundshme duhet të largojmë paragjykimin dhe të njohëm disa simptomet tona që shpeshherë ne ballafaqohemi me depresionin. Për shembull, ka raste të shumta raste që në përditshmërinë tonë njerëzit atakojnë me sjellje jo të rregull ndaj familjes, ndaj vetën, ndaj shoqërisë, ndaj punëdhënësve. Dhe këto sjellje shpeshherë neglizhohen dhe shpeshherë i dedikohen një personit ndoshta që në një punë mos e një tjetër është jo i mirë, jo i dur, por mos harrojmë që një person që vepron keq, sillet keq ose mendon keq në situatë caktuar, qoftë në familje, qoftë shoqëri, qoftë në një kompani, realisht ai person është i shqetësuar dhe mund të ketë edhe ankth dhe depresione dhe trauma të patrajtueshme. Duke marrë parasysh që mbas Covidit dhe ende që e kemi prezant, por do ashtë i zoti që jo intensitetin si që ka qenë, me rastin e Covidit mund të them që 70% të populatës është duke përjetuar një stres post-traumatik. Mandena ndikojnë edhe rrethonat psiko-ekonomike, psiko-politike dhe shumë faktor tjerë dhe ambientale dhe familjar. Dhe ne shpesh herë nuk dim t'i analizojmë këto. Dhe shpesh herë ne i dedikomi dhe i drejtojmë gishtin ndaj tjerëve duke neglizhuar shpesh herë, do me thonë, faktori njeri. Ne jemi këta persona që duhet të marrëm kompetencën pikë së pari për vetën tonë, për mendimet tona dhe për mirëqenjen tonë. Dhe është shumë e rëndësishme të kujdesemi për shëndetin mendor. Gjithçka fillon dhe mbaron aty. Thjesht shumica njerëzve, Joseph Murphy, nëse dikush prej thjesht ndëgjuesve, autori i cili flet për forcën e ndërdijes, ai shumë mirë e ka thënë, pse dikush është me fat, pse dikush është pa fat. Është çështja e pastrimit të mendjes. Mendjen si e pastrojmë? Si një pemë që ka nevojë të krasitë për me qitë fruta të mira, ashtu kemi nevojë të krasitim edhe ne nga mendimet e mira që të rrëzojmë, të finalizojmë vetën mirë, ashtu në gjdo gjithë ne synojmë. Besoj, jam duke dëngju mirë, Akim? Po, shumë bukur, po dëgjoni, nuk desha të ndërhyj me gjithate, nuk e di pse ne shqiptarve në vjen tërpë, më drejtu e një psikologu, edhe nuk dije se kam drejtë kështu, po gjithsesi e kam vërejtë në jetën e përditshme, njerëzit më lehtë drejtohen tek faltore të ndryshme, tek si se preket ajo pak e shkora zi kështu tek njerëz të besimeve kështu edhe e mandej kur bëhet vonë, ndoshta është instanca e fundit që shkojnë atje ku do të kishin shkuar në fillim. Po. Natyrisht. Unë vetëm e cika që besimet natyrisht nuk jam kundër fetare, sepse kom një orientim fetare dhe unë. Po shpesh herë disa gjana ose disa probleme në të menduarin
ton ose disa vendime që vinë në jetën ton ose në sjellë në relacion me tjerët, nuk kemi të bëjmë me besime me si që beson ndoshta një 50% e populatës të te magjia, më shumë është çështja e traumës, zhvillimi, mënyra e modelimit, besimet dhe bindit, relacioni me të tjerët. Dhe normalisht njeriu fillon edhe e merr një formë në bazë këtyre besimit. Fëmijëria ka shumë rëndësi në çfarë klime jemi rrit. Siguria dhe dashuria prindrore, sa kanë qenë prezent me ne, momentin kur ne faktikisht i dedikohemi që fatin dhe problemet tona të zgjidh dikush thjesht me besim dhe me bindje që kemi një lloj magjie, ne faktikisht t'japim timonin të tjerëve me autoritet që jetën tonë. Nuk fundi jemi qenë njerëzore, jemi të përbërën për histori ngjarjeve, rrethanave, situata, dëshëm apo jo, jemi gabimtar, por mbi të gjitha duhet të pranojmë faktin që shpesher disa rrethana vinë në jetën tonë për shkak të padituries, që nuk jemi të këshinës se nuk jemi të ditur, ju lutem, mund të gabojmë të gjithë, mund të kemi rrethana, histori të cilat nuk na pëlqejnë pas një kohë dhe shiqojmë kënd përshtrim tjetër. Por ju lutem, pranone vetëm pavarësisht rrethanave dhe situatave ngjarjeve që ju kanë bërë shpesher, t'ja lëni fajin shpesher dikujt tjetër. Ti kthehemi pak vetes, të shohim çka po rrjedh me veten, nga po vjen. Domethënë duhemi me kalu me shumë pyetje në shumë nivele, se shumë lehtë i kemi të drejtojmë ndoshta gishta ndaj kjerëve, po mos ta harrojmë sepse kur e drejtojmë një gisht ndaj kjetrit ne jemi duke tre jemi duke drejtu ndaj vetës. Andaj është shumë e rëndësishme kjo analizë, po jo të gjithë janë të gatshëm të ndryshojnë, jo të gjithë janë të gatshëm të pranojnë që diçka brenda tyre ka si rezultat i mosdituries ose besimit, bindjeve, modeleve të gabueshme. Është mirë që ne realisht në gjithmonë me seanca kur punojmë me klientat, gjithmonë mundona të jesh përmjavizatu nga e ka ardhur kjo gjenezë, pikë parë me ditë burimin, por ne si popull jemi mësuar ta çepim varrën dhe kurse çelbin ta lojmë mrena. Por ajo pokullon, apo jo, për mu qep një varë, na duhet faktikisht me pastru qelbin, kurse në shoqërinë tonë dhe në kulturën tonë, në përgjithësitë shqiptarë, ne vetëm e qepëm varën, kurse pse kullon qelbin nuk është i rëndësishëm. Ja që kjo është e rëndësishme shumë, të pranojmë, ta duam vetën, pikës pari ta duam shëndetin të më ndohë, të pranojmë që nuk jemi persona absolut, të pranojmë që edhe ne jemi gabimtar, edhe ne mund të thjesht të kemi situata dhe ngjarje që nuk na pëlqejnë te vetja jonë. Por më mirë është të pranojmë diçka që kemi nevojë për me ndryshu, sesa të rrim peng, sepse momenti ku ne nuk i trajtojmë disa probleme që duken shumë të rëndomta në qasje, por janë shumë madhore më vonë, sepse ato formohen dhe na formojnë edhe jetën dhe karakterin tonë. E kemi edhe një pyetje që na ka rritur në studio. Në thotë shë, përshëndetja kem për ju dhe psikologen. Sa është e vështirë smundja e depresionit dhe sa mundemi të kemi sukses e të largojmë pasi ka 2 vite që vuaj dhe nuk kam po sukses në tretman mjekësor, me respekt e dëgjusja që dëshirën të ngelë anonime. Në rregull, faleminderit për pyetjen. Natyrisht ne kemi lloje të ndryshme të depresionit, pikë parë nuk e di në cilin lloj depresioni, por kjo thot në një formë ose tjetër që 2 vit jam duke trajtu, tash është ash duke trajtu me terapi kimikale apo është duke trajtu me seanca. Ja, gjitha... ka shkryt, ka sharu që merë dhe terapi kimikale dhe gjithë se dhe seanca të i ka. Realisht është e nevojshme dhe të më zërë me pikës pari të adim në cilin lojt të depresionit është dhe gjdo psikiatrë dhe gjdo klient i preferojt dhe gjdo pacientit i preferojt edhe pse nuk janë të mitë. Momentin kur ju diagnostifikoni me një diagnoz e keni për detyr dhe është obligim profesionist i joni që ne t'ju tregojmë se si shka një proces i depresion. Ne kemi depresion të lejt, depresion të mesëm dhe depresion madhor. Depresioni madhor ai e don kozgjo gjatjen e vetë e kurimit, për shkak sepse qelizat në tru kanë fillu disa ndryshime dhe ato dojnë kimikalit të bojnë të vetën të risat trurit fillojnë edhe tjeti pavarën. Karshi terapijës është shumë e nevojshme, disa psikiatrë, mos të tamë të gjithë, sepse unë kam kolegë një psikiatrë që bashkë punoj me ta, por shumica e orientojnë për shambull mere këtë terapi dhe kash, i ju. Unë mendoj dhe jo vetëm unë si rezar, po mendojnë shumë si unë profesionist të cilët thonë
karshi terapiës, na kena nevojë edhe për psikoedukim. Kush e bën psikoedukimin? Psikoedukimin e bën psikologu. Psikologu është orientues, ndihmues, këshillues. Terapia e zbut simptomet, kurse problemin e lën brenda. Kurse ne, psikolog, arrim për klientin realisht me shtimu për ball me vetë procesin të cilin është duke ndinë. Ne po ame sy qelë, qëfar loj frikrat kemë, qëfar loj dhimbjesh kemë, qëfar loj konfliktesh me vetën kemë, qëfar loj frustracioni kemë, kemi lojit të ndryshme, zemrimi, urekja, të gjitha këto, se asni depresion nuk bjen copy-past, e ka një arsye dhe e ka një gjenezë. Terapia është e nevojshme dhe domosdoshme në disa depresione kur janë pak më të ronda, kurse karshi terapijës është shumë e nevojshme edhe seancat psikologjike. Pse është e rëndësishme? Pse psikologu është orientues, ndihmues, këshillues, ndihmon të jap fuqi që nesër momentin kur ti shërohesh prej fillon më shëru dhe bësh e pavarur nga terapia, ti fillon një forcë, një imunitet që në një formë ose një tjetër jeta ka betejë, ka sfida dhe shpeshherë nuk e din çka do të na vjen jetë, por të jap një lloj imuniteti që të përballesh më lehtë me sfidat e jetës. Kurse ne derisa nuk kemi vedijes, kemi vigjilencë, kemi në një formë ose një tjetër nuk kemi informacion për shëndetin mendor, ne gjithmonë do të jemi peng i besimeve të gabueshme ose do të jemi peng ndoshta edhe të njëjtën i terapisë. Kështu që terapia është e nevojshme, fal Zotit, shqyrë që ekziston dhe është e nevojshme më marr për shkak sepse momentin kur është depresioni pak i tillë, fillon edhe truni të merr një kohë tjetër si një po supozojmë te zemra. Zemra është një organ i cili patologji të ndryshme smundjet në zemër janë të ndryshme dhe në bazë të çrregullimit e qesim edhe terapinë apo jo. Dhe të truri shkon e njëta formë. Por ja, që depresioni ose këto smundjet mendore, shqetësimet psikologjike në tërsi mirën me shumë panik. Me shumë panik ose një anëtar i familjes i cili në një formë ose një tjetër diagnostikohet me ankth ose shqetësime të ndryshme psikologjike, të gjithë familja shkojnë panik. Pra arsye se nga informacioni nga ndoshta mundet me pas një ankth shumë të lehtë, një ankth shumë funksional, që shumë lehtë po që ja, edhe interneti sot i ka mundësu informacionet të ndryshme dhe shpeshe njerëzit që kanë frikë nga smundjet, nga qmenduria, nga vdekja, hynë dhe lexojnë disa simptome në Google dhe ja e diagnostifikojnë veten, e identifikojnë veten sikur janë smut, por realisht nuk janë smut. Ata persona që kanë frikë në bazë të shkencës, thot, ata persona që kanë frikë nga smundja e qmendurisë, vdekjes, ose lloje të tjera të frikës, ata thot janë më të fortë mendërisht, po ja që padituria e tyne identifikohen dhe marrin çdo informacion copy past dhe analizojnë atë simptome dhe thot ja, kjo është rradha jam, ja realisht unë jam këtu dhe ankthi himnat, ankthi vicios, edhe ai vetëm na sill. Do të thonë është shumë e rëndësishme me ditë me ditë dhe me menaxhu. Kush e mund të thonë këto më mirë se profesionist shëndetit mendor askush, jo pse familjar, jo pse miku, kush do qoftë bashkëtar të jetës tonë, jo pse nuk kanë dhimbje me na lehtësu procesin, por shpesh herë mundohen me na zgjedh ose me frikë, me panik shumë të madhe ose me dhimbje shumë të madhe. Kurse për mi dhon dikujt na forcë, ne kemi nevojë të ketë dikush më i fortë se na dhe të jetë më funksionist që të kupton nga përjetë burimi i gjithë kësaj që pa ditë shkakun nuk mund të flasim vetëm për pasojat. Dhe zakonisht njerëzit që kanë ankthe për jetime të tilla zakonisht hasin në gjykime ose mundohen disa familjarë jo të paktën rastit që unë i prekit me marta asyr që maj seanca dhe online me gjithë diasporën kur në një formë ose një tjetër hasi në seanca kur në mënyrë urdhnore një njeri me depresion mundon me qunë nga shtrati ose një fëmi me disa çrregullime sjelljes në mënyrë urdhnore dhe mundon me përmisu jo. Dhe me thonë për me ndryshu një individ brenda familjes do të me ndryshu edhe stili jetës dhe klimat të cilën po mundon me trajtu një familjarës e një ku se këndo që tjetër. E dëgjusi që ngeli, dëshit e ngele anonim, thotë si baska konstatimit e mjekve, depresioni të ke aj është i thellë, i rëndë. I rëndë. Okay, po. I preferoj këtë durimin,
të ketë durimin, naturisht që 2 vjetë keni diagnostifiku me këtë lloj depresioni, realisht e donë këtë zgjatjen e vetë, ka faktor të riske të ndryshme që kanë mujtë me ndiku, nëse psikiatri nuk ka preferu ndo një psikolog, kishme qenë ideale, paka shumë me pase dhe një orientus që me poli edhe për disa qështje dhe disa mendime që për rjetin edhe gjatë procesit, ose fundi mundi me kërku dhe me psikiatri, me pase anca individuali jashtë terapijës, vazhdojnë e merë terapijën, po ki nevoj ndoshta dhe për një shkarkim mental, ki nevoj mi shpriato emocionet të cilat janë ende brenda ti edhe ende po të muajnë peng. Dhe me thonë, nëse është depresioni pak ma i ranë, naturisht është ishërushën, po e dënë durimin dhe këtë gjatjen e vetë. Dhe me thonë, lypë dorem këtë proces, lypë dorem për shkak sepse ndoshta nuk keni reagu në këtë dhe në hapsirë për me trajtu, si shumë i sa njerëzve, të ne i shqiptare që zakonisht shkojmë kur jemi në stat dhe pak ma të thella të problemit mendor, kurse disa simptome të vogla i neglizhojmë dhe realisht ato e marim formën, gjdo dit, faktikisht, gjdo javë, gjdo muj dhe brenda vitit përmot një diagnoz për shkak se ne nuk reagojmë kodën hapsir për mi trajtu. Por ja, që janë procese normali, janë tjetës, është truri, është organi cile, është me ne, jeton me ne dhe shpeshherë disa ndryshime vinë edhe pa vullnetin tonë dhe duhet i marëm sa ma natyrshëm. E di që ai personi cili gjindet në depresion, realisht shpeshherë nuk e ngushëllon as kush, për shkak mendimeve të errta të cilat gjinden të ai person, por mos harroni dhe mos mendoni, mund të jetë një ditë e keqe, një javë e keqe, një muaj e keq, por nuk është një jetë e keqe. Janë mendime të cilat ju shtimin ndum në atë formë, por realisht pasi të kalon ajo stad, do të vjen ndoshta një moment që thjesht do të dimë të vetja, ndoshta për ditët dhe muajt që ke kaluar këtë nivel. Mos u ndi i pafuqishëm, mos u ndi i dëshpruar se je në këtë gjendje. Të falenderoj për guximin dhe pyetjen të cilën e ke bërë, sepse si ti ka shumë njerëz por nuk e kanë guximin të pyesin si ti ose të trajtohen ndoshta si ti. Mbi të gjitha ti pas ke bërë një akt dashurie për vetveten dhe pas ke kërkuar ndihmë. Dhe kjo është momentin që të kërkon ndihmë ti vetëm gjysmën e shërimit e kim dorë. Është e vërtet, por gjithsesi ndoshta edhe na nuk e me këtu se çush edhe ju e shpjeguat me këtu smundje. Ndoshta edhe rrethi ne vetë edhe familja që si thatë ju kur përballet me një person për shkakun në anëtar të familjes fillon nuk di mi trajtu si duhet dhe një farforme aja friga e tjerve ndoshta ndikon negativisht edhe tek personi pasi që më të vërtet këtu është më shumë nështë në psikologi nuk kam ndo një rri, por gjithsesi është një mbyllje rrugëve tek personi, do me thonë momentin kur fillon me rrotë depresioni, dhe çdo gjë i duket e paarritshme, i duket e pavlefshme, i duket edhe ndoshta edhe vetvetja e pavlefshme në botë, dhe kështu që e hupe atë shpresën për jetën dhe motivin. Megjithatë, çdo në të gjithë kemi sfida gjatë jetës dhe besoj që absolut. Disa janë më të ndihshëm që nga fëmiria, disa i marrin disa përjetime histori dhe ngjarje i marrin ndoshta shumë më rënd se është çështje individesh, është çështje e besimit edhe kulturës, është çështje se si është zhvilluar një individ. Normalisht që një njeri kur fillon me rënë në depresion realisht vetë besimi dhe vetë vlerësimi nuk kanë qenë me kohë ndoshta dhe si duhet. Mandena ndikojnë edhe faktorët, rrisket tjera të cilat ndikojnë, vetë dashuria dhe vetë pranimin, sidomos në këtë rast, momentin që diagnostifikohemi me ndonjë problem psikologjik, fillojmë dhe nuk i suportojmë atë sa duhet dhe sa është e nevojshme të tëtë personat të cilat janë të vetun. Mbi të gjitha, janë mendimet e arta, por nuk është jetë e artë në bazë të atë mendimet. Ne kemi thjesht na duhet një qasje dhe një perspektivë tjetër se si duhet mësimi ta shohim jetën. Normalisht që njerëzit të cilët janë të prekur me depresion nuk kanë forcë shpeshherë edhe me ndëgju, por un kushdo që na ndëgjon që ka një antar të familjes të prekur me ndonjë krizë të aspektit mendor, emocional ose ndonjë problem histori tjetër,
të cilën janë duke ballafaqu, ju lutem të keni durim, gjykimin të paktën, ne kemi nevojë të jemi të pranuar, kemi nevojë të jemi më pak para gjykuar, kemi nevojë të suportojmë, kemi nevojë të ne si shoqëri dhe si familje, ne nuk dimë ndëgjojmë, ne ndëgjojmë për mu përgjigj dhe mu kundër përgjigj, dhe automatikisht një njeri që e ka një ndjenjë fajësies, i cili është ballafaqu me ndjenjën e fajësies, ende pa filluar rrëfimin, ekziston mundësia që shoqëria ose familja reagon edhe trepish ja vit, domethënë ndjenjën e fajësies, për shkak që kemi të bëjmë normalisht tradita, kultura dhe si jemi rrit, dhe ajo automatikisht e rënon edhe më shumë gjendjen e klientit. Kështu që unë gjithmonë, kur më vjen një klient për trajtime, çfarë do natyre të karakterit psikologjik, gjithmonë e pyes dhe me kënd jeton, sepse shumë është rëndësishme dhe kërkoj edhe në proces të terapisë në marrë dhe persona të cilat faktikisht jetojnë me atë person, sepse shpesh stilja e të tjerëve në familje na qet edhe më shumë ndoshta depresion. Por një ju lutem arrinimi kuptu, sepse dhe ata që ju gjykojnë, ose nuk ju ndimojnë ashtu që ju doni, ose meritoni, ose kërkoni, realisht nuk është problemi te këta persona që janë kundër teje, po janë duke folë për besime dhe bindjet shpesherë dhe por reagojnë edhe në mënyrë traumatike për me na trajtu ne që jemi po supozojmë depresion, ose me shqetësimit. Ju morëm kruhe di, po vetëm e kam edhe dy pyetje, në vërtet e kam një sugjerim, një vazhdojnë kështu dëgjusi anonim, thot, a mundet pacientit të luftoj depresionin e vetëm edhe veç me psikologun ose psikologen apo psikiatrin pa ndimin e familjarëve dhe rrethit pasi ata e shohin si të smurë mendor? Realisht, psikologun mëson qasjen. Momentin kur fillon qasjen, se si me pas ndaj vetës, ndaj jetës dhe ndaj familjes, faktikisht edhe reflektimit e familjarët kam ndryshu. Automatikisht ndryshan, sepse fuqia psikologut është pikrisht është i specializuar për orientim që të bën balancin mes familjes, individit dhe simptomeve. Kurse a trajtohet depresioni vetëm me domethënë vetëm me psikologun pa terapi, pikë së pari është nivelet e depresionit, sepse depresione kemi të ndryshme. Domethënë nuk është një lloj depresioni, as nuk është një lloj ankthi, as nuk është një lloj traume. Disa ankthe kalon shumë lehtë, disa trauma kalon shumë lehtë, dhe disa depresione, për shembull tash dimnit, gjeshta dimnit, edhe kryesisht tash edhe prambira, mungesa e diellit shfaq pak depresion apo jo, do të thonë na bën të ndjehemi në një formë ose në tjetër, na më melankolik, më të zbraz, por këtu nuk jemi në depresion, por realisht jemi të ndikuar nga mungesa e diellit dhe ora, koha, ka shumë rëndësi. Mandena është cilësia jetës, gjumit, ushqyrja, aktiviteti fizik, meditimi, sa kujdesimi ne për meditume, shkarku vetë vetën, sa herë të e pyjtë vetën, ose brenda 24 orve, pun, jetë, sa nalështi me mendu, si shkoj dita, asot, si undib, asot, si e po ata relacionin me vetën, me familjen, me shëqrin, me financat, me të dashurin, bashortën, ose këndë qopë, thjesht, asë njëherë nuk i bojmë si pyjtje në vetës, ne faktikisht, gjdo dit jetojmë të njëtë atë dit me intensitetin e një jetës stresit dhe thojmë na ka ndëshku jeta. Nuk na ka ndëshku jeta, po na ndëshkon pa dituria jonë që ne nuk po dim të orientojmë vetën ashtu si duhet shëndetshëm, sepse sot ka rri teknologjia dhe kemi mundësi dhe qasje të ndryshme për informacione, veç ardojmë dhe dëshirojmë ndryshu. Dhe momentin kur ne kuptojmë që kemi nevojë për ndryshim, pikrisht aty është kthesa që të ofrohet gjithçka që ne dëshirojmë për vetën tonë dhe mund të arrijmë. E kemi edhe një pyetje nga një dëgjuese anonime, thot përshëndetje. A kemi përshëndesim edhe falenderojmë shumë psikologën për këto këshilla të bukura dhe për kohën që ka ndarë me ne. Deshta me pyet psikologën. Djali im ka përdor bari një kohë 4 ose 5 vjet në një mbrëmje kishte përdor edhe një lloj droge në formë të hapave andol. Ka qenë student i mirë, mirë po është ftuar nga studimet dhe arti, edhe pse ka prirje. Shkon në punë dhe harxhon gjithë paratë që fiton. Nuk pranon të marr trajtim tek psikologu. Çka të bëjmë?
Vjen keq shumë për rastin normalisht si nën, si fëmijë, si ri, e bashkëndjej, mund të them që çështja e narkotikut në Kosovë, po flas për Kosovë të cilën jetoj dhe prej kuj çdo ditë, është në rritje e sipër. E di dhe bashkëndjej për arsye sepse marijuana pavarësisht hashishi është konsideruar dhe konsiderohet pi përdoruesve që është më e lehta dhe faktikisht mund ta marr shumë lehtë dhe mund të largohen shumë lehtë. Por studimet thonë që njerëzit të cilët përdorin të rinjët, sidomos që përdorin hashish ose lloje të tjera të drogave, predispozita për depresion është tretësh më e madhe. Pse nuk kërkon ndihmë normalisht, sepse ekziston mundësia është në stadin e depresionit, e dyta ekziston mundësia ende mos të paragjykojmë, sepse nuk e dimë, ekziston mundësia që ende është duke marrë dhe e gjenë prejën dhe arraticët përmes narkotikut se zakonisht njerëzit që përdorin dojnë edhe mua arratis nga realiteti shpesh herishtin kur reshtja unë sugjeroj normalisht si prindër të kesh durimin e di që nuk është e lehtë faktikisht për meni për fëmijën ton që ka hyrë në një rrugë të tillë me durim, me shpresë, me një klim të mirë, me prit apo atin ko derisa të paraqitet në mënyrë të dhunshme unë nuk mendoj që mund të kërkoj sukses për arsye sepse e shtin edhe më të largu dhe prej shtëpisë dhe e shtin për të arratisur dhe të për me përdor, do më thonë edhe qoftë edhe lloje tjera, si që është për shembol kokaina, heroina, ekstazi ose lloje të tjereve. Të keni durim, naturisht të keni vigjilencën, për arsye sepse në shpesherë edhe droga na bën edhe në shpe jo të dëshirushëm edhe me sjellje mund të bëmi agresiv, mund që mungojnë edhe gjana në shpi dhe shumë qka tjetër, shu që me një kujdes dhe me një durim të madh, mundonu që me qetsu situatën dhe mja shuzu momentin kur ai ndihet pak ma shumë në klinë të mirë, momentin që nuk është mirë, ka ndo një kriz, mos ja afro ofertën e ndo një tretmani se nuk e pranon, vetëm në situata, të më thonë emergjente, nëse e sheni që ka kalu në stadi shumë të mdoja, atë është normal, janë në psikiatria cilët mirën dhe me raset e urgjensët të lojt të tilë, por esenca është me mri ju si familje që me pas një bashkëpunim, një pranim dhe një miratim që me vedije me pranu që me hi në proces shërime. Faleminderit shumë, vetëm edhe një përshëndetje dhe gjithsesi nga një dëgjuese, zyra qoqe e thet, përshëndetje për ju nderuar Agim Goshi, përshëndetje edhe për psikologën në rrezën në respekt për ju. Një person që i don të mirën vetvetes, familjes dhe shoqërisë dhe po të jetë në çfarë do lloj depresioni, ai do të flasë me psikologën pa menduar atë se çfarë do të thotë. Të tjerët fundjavës gjykimet e njerëzve janë të ndryshme. Në thonë të shmendur e psikopat në çdo bisedë dhe as pak s'do hezitoja të flasë me psikologën, psikiatrin, neurologën apo çfarë do jetë në dobi të shëndetit tim. Edhe njëherë ju përshëndes dhe respekt maksimal për këto informacione, maset e nevojshme. Po të ndërhyjnë para juve, po të jetë në vedishëm ata që jenë, dhe me thonë që jenë futë në të vërbulën, ku tha ti, ata s'do të futëshin, po njerëzit kur futën atje ma mërmendja, atëherë e kanë pak se vështire, ju e thatë vetë, kur të mund me arritë me gjyku që nuk janë mirë, ata janë që atëherë veç janë shnosh, ose kanë fillu më... Nështë e kam gabim, po gjithë sëse falenderojmë shumë në zyren për këtë shkrim. Të falenderoj zyre shumë, vjen mirë për lojnë e vedijës që paske dhe ju shumë mirë e cekni se faktikisht ne 24-7 jemi gjykun, para gjykun ose të mërtum në me lojtë ndryshme të emrave dhe qështjeve që ne nëndohin njerëzit në bazë të disponimit të historive të tyre dhe nuk ndikohemi atë shumë, kurse kur vjen puna për shëndetin me ndonë me trajtum, kemi frikë nga vetë psikologu se si do të na pranon ose do të na gjykon. Fundi psikologu është një, nuk është përbenç, është një njëri cili ka kalunës stadit të cilat shpesher jetë ju keni kaluën, ose jeni duke kalu, por ja që psikologu ka rritë me punu në një stad në një nivel më të lartë, për ndryshe ka shkollimin, për ndryshe është marrë me çështjet e veta individuale, për me dalë, me mushëru nga vetë, se asë një faktikisht nuk gjatë zhvillimit të gjithë kemi qalu nga pak,
por momentin kur e kuptan që në një formë ose një tjetër që ekziston mundësia për ndihmë dhe çdo klientit unë mundona i tham, moment ti je sot te unë këto ulë për balë meje, por dikur thjesht edhe unë kam qenë një person i ndjeshëm ndoshta si ti, dhe duhet i marim gjithë profesionistët e shëndetit me ndonë, ne jemi të trajtuar dhe të specializuar për fushën e psikiatrisë, pa i përjashtu dhe trajtimin e vetës që shpesh që arikëm i bënë statit e jetës, kështu që largoni stigmën, largoni para gjukimet, thjesht mundësia për ndim ekziston. Thjesht kur ki mundësi të ndjehesh mirë pse vendos mundi keq, ose pse nuk është keq mundi keq, është proces i jetës, është proces i emocionet, i mendimet tona, po është keq me vazhdu, ajo keqe me marë formën e jetës tonë. Sepse brenda ditës rrethanave, thjesht kemi situata 24 orë, nuk mund të jemi të gjithë me disponim të mirë. Kryesisht e shtrojmë një bazë, të shtrojmë një bazë dhe gjatë ditës, javë, muajit, nëse na lëviz pak çështja emocionale ose mendore, mendimet, nëse peshom që na lidhet shpesh me arritjen e qëllimit, me punësimin, me relacionin, me dashurinë, ose çka do të qoftë tjetër. Dhe këtu e doj një ekuilibër, e doj një ekuilibër, e doj një pastrim. Një njëri me vedije të lartë në bazë të përvojave të mia atë sa kom arrit me kuptu, duhet ta ketë një jurist, një ekonomist dhe një psikolog afër, sepse baza kryesore e gjithë jetës tonë sillet përmes këtyre tre elementave. Ne gjithë se do të kemi mundësi të trajtojmë dhe kam shumë pyetje edhe të mia, kështu drejt për drejtë, sepse vërtet psikologos na vjen vetëm kur kemi smundje mendore. Gjithë se është nevojshme përpara se më na ndodh këto gjëra, edhe kemi një jetë probleme të mëdha në këtë kohë kur ka edhe shumë divorce ndarje bashkëshortëve. Besoj që konsulta me një psikolog do të bënte mirë. Gjithsesi po edhe për shumë probleme tjera gjatë jetës, shumë sfida që ne i hasim, jam mase i nevojshëm, mase i vedishëm, por gjithsesi juve po më dhimët që po më vjekesh ndoshta po ju mbaj gjatë, kështu që ne do të besoj që do të jesh her pas herë në Radio Vlera, sepse interesimi është shumë i madh edhe i dëgjuesve që me sa shoktu nuk e pata mundësi të lexoj shumë për shëndetje që ju kanë arritur, isheni edhe ju mandej në Facebook ku jem duke shkuar drejt për drejt. I falenderoj gjithë dëgjues se tashmë hy me emra, me të vërtetë janë shumë. Edhe shpresoj që do jemi edhe hera të tjera dhe besoj që do të na përgjigjesh me ku njërë që vërtet të trajtojmë edhe shumë probleme që janë të mirësardhura për të bënë ditura për dëgjusit, njërë që në situatat të ndryshme të drejtuhen tek psikologu dhe ma mërmendja shumë a mirë ma herët se sa kur bëhat vanë jo vetëm të kjo, kjo është ditur në gjdo smundje, çdo do të thotë diagnozë me kohë është gjysa e shërimit, kështu që besoj që dëgjuesit janë dashur të naqen, të falenderoj shumë nëse dëshiron mund të vazhdojmë, po më vjen keq që po e shohurën vazhdimisht. Se ka nëse problem, keni... sepse kanë njëherë 2 plus 2 zbojnë 4 në disa tema, dhe normalisht unë shpesher, edhe pse ndoshta tregova dhe kur kërkut për me majt emisioni, realisht faleminderit shumë për besimin, përshka kohës që e kam të vizume, por gjithmonë e lodhe një rezervë që mund të natele dhe jashtë limitit. Agim të falemderoj shumë, falemderoj të gjithë në dëgjusit që bët pytje, që patë durimin, me në ndëgju të paktën, shpresoj që keni marë më të mirën e të mundshme prej kësaj, minimumi kësaj teme. Unë shpresoj që do të jemi bashkë veprues dhe bashkëpunues për arsye, sepse unë mendoj që roli i psikologut në shoqërinë tonë dhe temat që duhet mi trajtu janë të shumta. Si që të cekët i rastin e divorceve në shoqërinë tonë që është ose problemeve familjare, ose probleme të raportit fëmi, prind, adoleshent që nuk din shpesh edhe si të trajtojmë, si që është për shambull vetpranimi, vetdashuria, frika, të më thonë kina shumë lojet, kemi shumë temat të cilat shpresojnë të ardhmen jo të larmë të të trajtojmë për dëgjusit. Ju falenderoj shumë edhe njerë për besimin, beqshin mirë ju dhe në dëgjusit. Gjithë mirat, falenderoj shumë. Respekt për juve, ju falenderoj për kuen që ndodhë bashkarisht me ne dhe dëgjusit të shumë që për në ndjekin. Të falenderoj dhe namër të tyre, pasi që ju kanë përshëndet dhe ju kanë falenderuar. Ju mirë presim me knasija dhe herav të tjera.
dhe një natë mirë e gjithë mirat e ndëruar rrezë. Faleminderit, shumë respekt. Natën e gjithë mirat. Pra të dashur dëgjues, ishim kështu me psikologen Rreze, e falenderojmë për zemërsisht për këto këshilla vërtet shumë me domethënie. Unë qëllimisht do ta ndërprej këtu emisionin për të vazhduar emisionin e natës për pak minuta, 1 minuta 2, njërë që ta ketë emisionin në shenë respekti edhe psikologja. Atëherë besoj që me mirë kuptoni, për 2-3 minuta do jemi bashkarisht në emisionin e natës.